Të gjitha çështjet e dërguara janë kthye, kujdes, janë kthye mbrapsht, mbasi porosia është e prerë. Ata mund t'jenë vetëm mburoj e narkoshtetit, karteleve, drogës dhe bandave të tyre. Prandaj, të dashur deputet, duhet me urgjencë të përgatisim kërkesën për komision hetimor parlamentar. Për këtë farsë më turpshmja elektorale në historinë e Europës. Ne po përgatisim raportin. Bota e krimit u vërsule tëra kundër nesh. U solën bandat nga Dubai sepse i mungonin dursit, lushnjës. U liruan nga burgu të tjerë. U përdor vota e të burgosurve për të marrë mandate. Burgje që votonin 100%, një lloj si në diktaturë për qeverinë, s'kishte ndodhë kur. Në burgun e grave në Tiranë, 45 vota për hajdutin Erjon Velia dhe vetëm vota e veshguesit për Belin Kliçin. Ulusimania është një kriminel i pakorrigjueshëm elektoral. Ai ka përdorë administratën e burgjeve për të terrorizuar të burgosurit. Janë bërë transferime vetëm për qëllime elektorale. Të burgosurve, të burgosurit, për krime të rënda janë kërcënuar, se në rast se nuk bindin, nuk garantojnë kaq vota në burg, do të transferohen në regjim special. Ulusimania është një kriminal i pakorrigjueshëm elektoral. Komisioni hetimor do t'i nxjerrë të gjitha këto. Të gjitha këto janë të dokumentuara. Se që kanë vepruar këta bosë, si kanë vepruar këta bosë në përburgje, mbi të tjerë, për të siguruar votat që të mos shkojnë në burgun, në mos vendosen në qelitë e regjimit special. Pra, plus, që janë ndryshuar rezultatet të qarta vetëm me kuti burgjesh. Në krye të krimit elektoral që ndronë Salilari me Rogjoken. Salilari është kapë flagrans nga kandidati duke marrë direkt me blerën e votave, me orientime, kurse Rogjoka që ka 7 vjetë merë në patronaj qenër votimi në Bulqiz dhe ndërhyrën fuqishëm Belinda Balluku ka terrorizuar zonën në takimet e saj
delinkuentët ishin në të shpeshtit. Por, ajo garkonte, ajo ndante qenër votimi me biznes. Me biznes. Janë përdor pra format. Në klos, demokratet e kapen tjetin brenda në makini cilin ndante për para para, si pas mendimit tyre. Policia e fshehte nuk e nxirrte nga makina dhe e mbante fytyrën të fshehur. Policia pra fshihte kriminalin elektoral. To janë vetëm disa nga aspektet. Në librazht, ndimat ushqimore ndaheshin haptas në supermarkete, liheshin nga ish shoferi taulan balse tjere tjere me rap. Rezultar, bandat ku do në gjitha qytetet të mëdha, u hodhën në një sulm të egër, kundër votës qytetarëve shqiptarë, të gjitha në regjin e Edi Rams. Ndaj dhe ky komision ka një detyrë shumë të rëndësishme. Ne do bëjmë gjithë çka për të treguar shqiptarëve dhe botës të vërtetën e këtyre zgjedhjeve, kësaj farse zgjedhore. Tani, kam një problem lidhur me rrethin e ditës. Çështja e rrogave. Të dashur deputetë,